Pas disa vitesh munges në jetën publike për shkak të ratisjes dhe procesit gjyqësor në Shqipëri, është faqur ish prokurori i përgjithshëm Adriatik Lalla. Ish krye prokurori ka zhvilluar një takim me Adriatik Alimadhin, kryetarin e ballit kombëtar. Hyj fundit ka publikuar në rrjetin social Facebook foto me Lallën, teksa shfaqen edhe duke bërë shqiponjën me duar. Një takim pas disa vitesh me ish prokurorin e përgjithshëm të Shqipërisë, mikun e familjes son Adriatik Lalla, shkruan Adriatik Madhi. Ish krye prokurori ka fituar azil politik në Itali, të paktën sipas avokatit të tij mbrojtës Sokol Hazizaj, referuar një deklarate në shkurt 2023, por mbi këtë çështje, SPA ka deklaruar në mars 2023 se procesi i ekstradimit është ende në vazhdim në Itali dhe se nuk ka një refuzim të kërkesës së Shqipërisë për ekstradimin e tij. Ish kreu i prokurorisë së përgjithshme Adriatik Lalla u dënua me 2 vjet burg për fshehje pasurie në shtator të vitit 2021, kur vendimi nuk u ekzekutua asnjëherë, pasi Lalla u largua nga vendi drejt Italisë. Lalla u shpall fajtor nga GKKO për mosdeklarim dhe fshehje pasurie në 3 episode. Ai akuzohet se nuk ka deklaruar një shumë prej rreth $7,000 për lindjen e djalit, shpenzimet që lidhen me ndërtimin e katit të tretë të një banese, si dhe të ardhurat për shkollimin e vajzës në Gjermani. Në përfundim të gjykimit në shkallët e tjera, është vendosur konfiskimi i pasurisë së tij, një apartament në Durrës dhe rreth 22.000 metër katror tok ar në periferi të Tiranës. Lalla u arrestua në dhjetor të vitit 2021 në Rom, por më pas, për shkak të gjendjes së tij shëndetësore, u lirua me kushtin që do të mbahej në survejim nga autoritetet italiane.